ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأزاح الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين falendrojmë Allahun e madhreshëm, Allahut ja shprehim gjitha falendrimet e plota. Të gjithë dëshmojmë se Allahu është një që meriton kusht të adhurohet veç madhria e tij. Të gjithë dëshmojmë se Muhamedi alayhi salam është robi i dërguar i tij. Allahu dërgoi paqë dhe mëshirë për gjithë njerëzit. Të gjithë jemi falendërues Allahut që na bëri të jemi pasues të kësaj mëshire dhe i lutemi vazhdimisht që Zoti të na forcojë në këtë mëshirë dhe në këtë rrugë deri në frymën e fundit të kësaj bote, ta dorëzojmë shpirtin duke qenë besimtar dhe duke dalë për kësaj bote me faqe të bardhë. Të dashur vëllezër, ashtu siç e thamë edhe më herët, jemi bashkë të përkujtuar ndrimin e motmoteve ose respektivisht ngjarjen e hijretit, e cila e thamë edhe më herët që është një ngjarje shumë dimensionale, e cila e ka ndruar dhe krejt kohën e historisë, po sidomos historisë e muslimanëve. Na ka hije për çdo vit me kujtu këtë ndodhi dhe më mundue me këtë ndodhi dhe elementet që i përmban kjo ngjarje me i prek problemet e tona të kohës. Sepse ky është synimi sa herë që t'i kthehemi historisë, nuk e lexojmë vetëm për kuriozitet, por e lexojmë që me ato prevoja historike, sidomos tani profetit Zotit, me ato prevoja më mundu me i prek realitetet e sodit. Sigurisht që çdo kujt ndrimi i motmoteve, qofshin këtu kalendarit islam apo jo islam, na kujtojnë çdo ditë që vërtet çdo orë, çdo ditë dhe çdo muaj po i ofrohemi fundit. Dhe të gjithë jemi të bindur se jeta e kësaj bote i ngjan një treni. Jemi ul gjithë bashkë dhe çfarëdo që bëjmë në atë tren ai nuk nalet. O hangrëm, o rehem, o pajtum, o punum, o spunum, a e ka rrugën e vet, e ka kahjen e vet, e ka drejtimin e vet, edhe ka shpejtësinë e vet, derisa të na çojë te caku i fundit. Kish qenë mirë gjithë mu vetëdisu dhe me pas se vërtet jemi një tren dhe jemi të jetë shumë shpejt. Dhe kjo është dasht se cilit prej nesh me na mbjell dy gjona. E para është mu kthy gjithë mrapa me këshyr atë që kemi bën. Dhe atë që se kemi bo, dhe pse se kemi bo. Ish dasht mu këthy mrapa me këshyr gjunahat tona, mekatet tona, lëshimet tona, vrejtjet tona, jo për me vajtu, sepse s'na ka hije me vajtu, po për mos me i përsërit ato vitin e arshëm. Dhe dyta është që t'i kthehemi dhe të planifikojmë për vitin e arshëm. Qof nivelin fetar, shkencor, në gjitha nivelet, të planifikojmë edhe nivelin individual. Çka kem plan mran aktiviti? Çka do të veprojmë mran aktivitit, cilat janë angazhimet, synimet tona gjatë të vitit. Ish dasht në mënyrë minimale se cili prej nesh me i pas në ide, në kokën e tij, edhe në letrën e tij, disa pikpamje, disa bindje, disa synime që synon me realizu. Sido që të jetë, kjo është ai kuptimi shpirtnor i ndrimit motmoteve dhe ajo kultura e muslimanit, çysh do të mi pa muslimanin ndrimin e motmoteve. Jo se do të me festu ku me diçka, do të më mundal me mendu ku jemi dhe ku po shkojmë. Kjo është pointa. Atë mësimin që po du me nda me juve të dashur vëllezër, nga kjo xhumo është prej asoj pikes që thash ma heret në ders. Sa na respektojnë popujt tjerë. Sa jem të respektueshëm ndaj popujt tjerë, ose në soaza më të ngushta, sa na respektojnë edhe shoqënia neve. E tham më herët se janë dy arsye pse respektohesh. Ose është forca, ose është vlera. Kur e ki forcën, të respektojnë gjithë, edhe të mirët edhe të ligët. Ndërsa kur i ki vlerat, me shumicë të respektojnë të mirët, po në situatat caktuara edhe të këqit dorëzohen para vlerave. Une po du me shkput një sekuencë prej hijretit, që mendoj se ka shumë të bëjmë realitetin e sotit. Është shumë e vërtet që një pjesë e fuqisë ju mungon muslimanëve sot.
ose neve na mungon fuqia e një shteti, fuqia një shoqënie çfarë edhe synojmë me pas. Megjithatë, nëse na mungon fuqia, mos na mungoj etika, mos na mungoj morali, mos na mungoj kultura, mos na mungoj humanizmi, mos na mungojnë sistemi i vlerave njerëzore dhe islame. Hazreti Muhamedin të dashur vëllezër, e ka luftuar me kast 13 vjet. Me krejt format e luftës. Edhe ato ne dim torturat që ja kanë bërë. Mirë po, aty në hijret është një sekuencë shumë e shkurt, e cila flet për këtë pikë. Natën që e patëshu pejgamberi shtëpinë e tij me hijretin. Atë natë dini ton që e patlan shtratën e tij Hazreti Aliun, radhiyallahu anhu. Zoti qoftë i kënaqur me të. Historian thonë dy arsye pse e ka lënë Hazreti Aliun dhomë. Në shtratin e tij, në mbolesin e tij. Arsyeja e parë është me hamend mushrek që kishin rrethu shtëpinë, që kur vjen mesi natës e ai të lëshon dhomën e tij, mos me met shtrati thot. Po në vend ti me qenë i mbulum dikush që i dhujtarët me mendu se ai është brenda ende. Kjo ka qenë hipotezis strategjik që me kast me mendu se Muhamedi është aty ende, nuk e ka lëshu shtëpinë e tij. Ndërsa arsyeja e dytë që historianët e cekun është thuhet se pejgamberi alayhis salam i ka pas do emanete që u dash me u dërzu njerëzve, e që ato emanete i kanë marrë historianët me studiu të kujna kanë qenë. A kanë qenë emanetet muslimanëve, a kanë qenë emanetet të dhujtarëve. Kretë rrethonat historike na çojnë te ajo se emanetet që i ka pejgamberi në dorë, i ka ardhur urgjenca me lshu Mekën. Emanetet i ka mbisu. Që ato emanete s'ka kohë me i gjune për venat vet, e ka lënë 3 ditë Hazreti Aliu me i gjune për venat. Kujna janë çto emanete? Të kujna janë? A janë muslimanë, a janë të dhujtarëve? Historia na çon te ajo se ato emanete nuk janë muslimanëve, sepse muslimanët me më herët e kishin shu Mekën edhe ka pas kohë me i krye emanetet e tyre. Simbas tëna versioneve historike, emanetet që pejgamberi alayhis salam i kishte në supet e tij, e për cilat pe sakrifikon Hazreti Aliu 3 ditë mrapa tij, me i çun vend, ishin emanetet e atyre që kishin bërë plan me myt. Emanetet e atyre që kishin bërë, a mundi me imagjinu naj histori në këtë alem dyje. Njerëz që luftojnë njërin, i kanë dërzuar emanetet. Nuk kanë gjetë me kast, burr ma besnik në Mekë me e dërzu një emanet se sa Muhamedin alayhis salam. Do me thonë, Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i pafuqishëm në Mekë, nuk e kishte fuqinë në Mekë me i thjesht mu ballavaçu me i dhujtarët. Po e kishte fuqinë e moralit, e kishte fuqinë e etikës, ai me etikin poshtë i dhujtarët. Ai u tha i dhujtarëve, ju mundi me më luftu mu, veç kur dëni me dërzu emanetin du të marrë tonë, se zgjoni njëri ma të besushëm. Kjo është poenta që sot du të me po musliman. Nëse s'kina fuqi mu ballavaçu me armisht, tregojnë etik edhe ti gjynjëzojmë ata para etikës, moralit, kulturës, devotshmërisë, besnikrisë, e gjitha, me radhë. Po Zoti na ruaj ka njëherë po na mungon edhe fuqia, po edhe etika. Sepse në shitblerje, muslimani shpesher din me të rajt, din me të tralltu, din mos me ta krye emanetin. Allahu thot, inna Allaha ya'muru an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu ka bo emër urdhër emanetet mu kthyte zotet e tyre. Respektim për këtë ajet, pejgamberi e ka sakrifikuar Hazreti Aliun, 3 ditë mrapa tij e ka vendosur shtratin e vdekjes, sepse aty u planifiku mu mbyt Muhamedi alayhis salam, e ka sakrifikuar për hir të me i qëndru besnik emanetit. Vllazën të dashur, sa herë flasim për mungesën e fuqisë, duhet kthehemi në rand dytë për mungesën e etikës. Dhe nëse na mungon fuqia, na mungon respekti të këqive. Mirë po, nëse na mungon etika, na mungon respekti të mirëve. Majnë mbën këto. Na mungoj fuqia, na mungon respekti të këqive. Ndërsa na mungon etika dhe mirësia, dijeni që na mungon edhe respektimi të mirëve. Lufta dhe betejë jonë është këtë botë që të paktën me fitu respektin e të mirëve. Mu respektu për njerëzve të ndershëm. Gjitha kohërat deri në ditë kiametit.
njerëz e ndershëm kanë mi respektu vlerat. Sa perëndimor, sa filozof nuk i kanë besu Muhamedit a.s. por e kanë pranu besnikrinë e tij, e kanë pranu sistemin e vlerave të tij, e kanë pranu që kur bota burr ma besnik s'ka pas. Edhe mos u shmang një asnjëherë prej saj. Popujt e respektojnë etiken, moralin, kulturën, mirësinë. Prandaj, nëse na mungon forca, let mos na mungoj mirësia. Kjo është mesazhi shumë i shkurt prej një sekuencë të hijretit që t'i kthehemi secili vetvetes. Le të besojmë këtë parim që mirësia respektohet për njerëzve të mirë minimum. Allahu shpëlbej. Selam aleikum.